Jam këtu për të informuar ju dhe opinionin për një vendim të pazakont por të rëndësishëm timin. Për arsye të cilat janë tërsisht të panjohura për mua, sekretari i Departamentit të Shtetit Shteteve të Bashkuara, zoti Antony Blinken, ka publikuar dje pa asnjë paralajmërim dhe në mënyrën më të papritur, më shpifse, vlerësime të gënjeshtërta për personalitetin tim. Duhet të theksoj se, dhe përsëri se, që kur kam filluar jetën time politike, por ju garantoj se po të shkoni me tutje që kur kam prekur rrogën e parë në borderot e shtetit, dhe gjerë ditë e sotme, gjerë ditë e djeshme, nuk ka njeri në Shqipëri apo në botë që mund të thotë se unë jam apo kam qeni implikuar në një aferë të çfarëdoshme korruptive. Prandaj dhe unë kam udhëzuar avokatin tim në një vend neutral dhe të respektuar, si që është Franca, që të ngrej ndaj zotit Blinken një padi direkte për gjykatën koreksionale të Parisit për shpifje publike. Zoti Blinken mundet ndofta të pretendoj se si pas regulave, si minister i punve të jashtme, sekretar shteti, ai përfiton imunitet. Kjo është gënjeshtër. Imuniteti sot vlerësohet nga gjykatat në një mënyrë relative, çka do të thotë se sekretari Blinken është i mbrojtur nga imuniteti kur ai kryen akte normale në ushtrimin e funksionit si përfaqësues i qeverisë së tij. Por, duke filluar nga momenti kur zoti Blinken bëhet autori një komedie dhe montazhi politik të destinuar për të më dëmtuar mua, kjo nuk hyn në funksionet e një ministri. Asnjë qeveri, cila do qoftë ajo, nuk mund të ketë funksion shpifjen dhe përbaltjen. Pra, si pas avokatit tim, që unë kam konsultuar, zoti Blinken nuk është i mbrojtur me asnjë imunitet. Ndaj dhe do të padit, do të paditet dhe dënohet nga gjykata koreksionale e Parisit, në të cilën është ngritur padia nga avokati im, batonier Jean-Yves Le Bon. Një vendim ky i pa parashikuar ndonjëherë në jetën time. Një admirues i pa kufishëm i vendit të madh të lirisë. Aleatit më kryesor të kombit shqiptar. Por zonja dhe zotëri, çështja e dinjitetit është çështja më thelbësore e njeriut. Në qoftë se i prek tjetrit nderin dhe dinjitetin, ti e çvlerëson atë për vetën e tij, familjen e tij, miqtë e tij dhe komunitetin ku jeton. Unë kam qenë presidenti i Republikës, kam qenë kryeministri i Shqipërisë. Me një fjalë, kam qenë përgjegjës për dinjitetin e këtij populli dhe jam përpjekur
të bëj gjithçka për nderimin e këtij digniteti. Sot un jam qytetar privat. Un sot jam përgjegjës për dignitetin tim. Por vetëm një gjë duhet të sqaroj. Ka qenë digniteti mungur se po të kthehemi një 30 vite ose 40 vite mrapa, mua do të më gjenit ju një kardiolog pasionant në klinikë e kardiologjisë, njëri shëtitur, që jeton të absolutisht jo keqë, themi atë që është, kishte një banesë, e cilja ishte gjithsej 30 metra ma e vogël se kjo që kam sot, por kishte një problem, nuk kishte dignitet kjo njëri. Të tjera fliste, këtu, të tjera thoshte në publik. Shkonte me votue, votonte fshetas, për asaj që urrente. Pra, kjo ka qenë, asgjë tjetër, shtysa ime, për të dalë kundër atij regjimi me ato shkrime në të cilat kam shprehur gjatë një viti nga alfa tek omega e atyre që ka shpreh disidenca e vendve ish komuniste nga viti 1977 gjerë në vitin 1989. Ndaj dhe pra sot, kur pas 8 vitesh i larguar nga drejtimi në shkelmohet me në përkëmët dignitetit dhe nderim, unë detyrohem të normal një akt të tiju, kategorikisht jo, si një akt ndaj Shteteve të Bashkuara, për cilat u shqejtë njëta ndjeja në mënyrë konstante, por ndaj një njeriu i cili parjeshtuar asnjë provë, asnjë fakt, asnjë argument, ka renditur akuza që si ka renditur kush kur nga i dhe, edhe kundër shtatë me të ekrë. Faleminderit.